Ervin, të përshëndes, 4 të dënuar përfitojnë nga amnistia penale nga burgu 302. Më thuaj, sa janë në total që vuajnë dënimin aty dhe këta 4 për çfarë veprash penale kanë vuajtur dënimin? Ju përshëndes, në fakt tashmë me nisjen e amnistisë që hyn në fuqi edhe ditën e sotme pra ligjin e amnistisë penale, ku në total janë rreth 3800 persona që do të përfitojnë në burgun ku momentalisht ndodhemi në rrugën Mine Peza, apo siç njihet ndryshe edhe si burgu 302, do të përfitojnë siç e thatë edhe ju 4 persona, të cilët janë në fakt kemi marrë informacion se janë të paraburgosur dhe do të përfitojnë nga kjo amnisti penale që është miratuar edhe në kuvend. Pikërisht këto shifra pritet të ndryshojnë, të paktën sipas informacioneve edhe nga drejtoria e burgjeve pritet të ndryshojnë me prollogaritjet që do të bëhen nga Ministria e Drejtësisë, por edhe nga drejtoria e burgjeve, nëse kjo shifër, pra prej 4 personave që tashmë është momentalisht që do të përfitojnë nga amnistia, mund të rritet dhe të bëhet në shifra pra deri 10 persona që mund të përfitojnë nga kjo pikërisht nga kjo amnisti. Në fakt veprat për të cilat ata akuzohen janë vepra të lehta dhe siç e ka parashikuar edhe ligji për amnistin, janë personat pra që përfitojnë për sa i përket edhe pjesës së dënimit të dënuar mbi të paktën deri në 4 vite për sa i përket burra, ndërsa gratë që të përfitojnë janë me 5 vite burgim ose më pak, dhe pikërisht kjo kategori do të përfitojnë nga amnistia penale, ku në total janë 700 persona që do të lirohen, ndërsa 400 të tjerë do të përfitojnë uljen e dënimit. Sigurisht do të ketë edhe mbi 2500 persona të tjerë që janë dënuar me shërbim prove, për të cilët do të përfitojnë edhe lirimin nga qelit pikërisht me nisjen e amnistisë penale që u miratua në kuvend. Ervin, faleminderit për raportimin.